Mirëmbrëma shikues të nderuar, ky është edicioni qendror i lajmeve në Radio Televizionin Nora News, i hedhim një sy zhvillimeve kryesore të ditës. Efektivi i shërbimit informativ i pakënaqur me shërbimin vret për një gomë 33 vjeçari nga Ratiset. Pranga bashkëpunëtorit të deputetit Koço Kokdhima kërkoi stek me Dmitrin për t'i ofruar punë. Rama zbret në Himar, harta e re dhe projekti i Bregdetit do të sjellin rilindje. Shatërvanit e Nën Tereza, konflikt i ri mes qeverisë dhe bashkisë të Tiranës. Ulja e kuotave, ministria e papërfillshme e maturantët me mesatare mbi 6 në universitetet. Ora News, të parët për lajmin e fundit. Do t'ju tani më gjerësisht me zhvillimet kryesore të kësaj dite të shtunë. Pronari i një gomisterie në Tiranë është qelluar sot për vdekje nga një klient i pakënaqur i cili është gjithashtu edhe efektiv i shërbimit informativ shtetror. Autori i ngjarjes rënd, i cili është Xhevair Mzika, pas një debati ka qelluar dy herë me pistolet 33 vjeçarin dhe është larguar menjëherë nga vendngjarja. Një 33 vjeçar pronari një gomisterie ka humbur jetën për shkak të një gome jo cilësore. Ngjarja e rënd ka ndodhur në zonën e ish-fushës së aviacionit në kryeqytet, rreth orës 11 të shtunës. Viktima Florian Selmani, 33 vjeç, ka qenë duke punuar si çdo ditë në biznesin e tij, ndërkohë që klienti i pakënaqur ka shkuar në servis ku e ka qelluar dy herë me pistolet. Menjëherë ka mbërritur në vendngjarje policia, e cila ka mundur të identifikojë dhe autorin Xhevair Mzika, i cili është efektiv i shërbimit informativ shtetëror. Gjithçka ka nisur me ndërrimin e një gome vetëm një ditë më parë prej viktimës Florian Selmani, por për shkak të cilësisë, ajo ka plasur çka ka irrituar autorin. Sipas burimeve, menjëherë Xhevair Mzika, i shoqëruar edhe nga i vëllai, janë rikthyer në servis ku kanë debatuar ashpër me Florian Selmanin dhe më pas ata janë larguar për të rikthyer për herë të dytë, por këtë radhë të armatosur. Mësohet se viktima ka humbur jetën gjatë rrugës për në spital për shkak të plagëve të marra. Dyshohet se efektivi i shërbimit informativ shtetëror ka përdorur për krim armën e shërbimit, por gjithsesi pritet ekspertiza për të vërtetuar nëse është e njëjta armë apo jo. Forcat e policisë janë vënë në ndjekje të autorit, por ende nuk kanë mundur të arrestojnë. Ka ofruar punë në këmbim të marrëdhënieve seksuale me një të mitur. Bëhet fjalë për Agron Canën, bashkëpunëtori deputetit të Sarandës Koço Kokdhima. Skandali është denoncuar nga nëna e 14 vjeçares dhe policia ka arrestuar aktivistin e zyrës së deputetit socialist. Vetë Koço Kokdhima është distancuar nga rasti, ndërsa për liderin e opozitës ngjarja është emblema e rilindjes. Agron Canë, bashkëpunëtori i deputetit të Sarandës Koço Kokdhima, është arrestuar në ankuzën e ngacmimit seksual ndaj një të miture 14 vjeçe. Ka qenë vetë nëna e vajzës, e cila ka bërë denoncimin në polici, duke akuzuar Canën se ka kërkuar marrëdhënie seksuale me të bijën minorene në këmbim të një vendi pune. Investigimi mbi KL ka zbardhur edhe detajet të bisedës mes bashkëpunëtorit të sekretarit të deputetit socialist Koço Kokdhima me nënën e 4 fëmijëve, të cilës si kërkon marrëdhënie seksuale së bashku me vajzën e saj të mitur. Agron Canë, 61 vjeç, ishte ushtarak në këmbim të një vendi pune, premton se në të ardhmen, nëse siç pretendoi ai, do të bëhet kreu i bashkisë së Sarandës, për vajzën e mitur të mirat do të burojnë lumë. Biseda mësohet se është zhvilluar në katin e dytë në selin lokale të Partisë Socialiste, që ndodhet pranë Muzeut të Qytetit Bregdetar Sarandë. Ky skandal përfshiu në debate politike dhe institucionet, Ministria e Brendshme deklaroi se po bashkëpunohet për të zbardhur ngjarjen, por akuzoi opozitën se po politizon ngjarjen. Në përkuptuar qartë dallimin mes nesh dhe kësaj opozite që vetëm shtyp, mjafton të kujtojmë se dje një pushtetar u kap në kushte abuzivizmi seksual, zotëria u kthye në detyrë në krye të institucionit të rëndësishëm shtetëror. Ndërsa sot është ndryshe, si nata me ditë. Për kreun e opozitës Lulzim Basha, ngjarja nuk është rast i izoluar, por emblem e rilindjes. Rilindja e së keqes, por me përmasat të frikshme,
që aja i kokdhimës që ktheu zyrën e punës në zyrë pedofilie, nuk është rasti izoluar, por emblema e rilindjes, të dënuar ordiner në përbot, trafikant droge dhe prostitucioni, falsifikator dhe gjobënës, këta e rilindasit që mendimin e dyshes Ramameta kanë mbërthyer qeverin, parlamentin dhe mbarë shoqërin. A është ky vendi që meritojmë, Shqipëria që ndrojmë dhe duam? Veti deputeti Sarandës, Koço Kokdhima, ka zgjedhur të distancohet e si që ndodh shpesh, ka njoftuar dorëheqje të personit akuzuar pak kohë më parë. Ai nuk ka pasur asnjë kompetencë dhe nuk ka qenë asnjëherë i përfshirë në ndonjë proces punësimi me vullnetin dhe vendimarrjen e tij. Informojmë se Agron Cane është dorëhequr nga angazhimet pranë zyrës tonë për arsye personale në mes të korrikut 2014. Kryeministri Edi Rama u premtoi banorëve të Himarës dhe fshatrave të tjerë bregdetar se ndarja e re territoriale do të rilind këtë zonë të preferuar nga turistët. Kreu i qeverisë gjatë takimeve njohu komunitetin e vijës bregdetare të Jonit me projektin që do të sjellë jo vetëm zhvillim urban, por edhe ekonomik dhe social. Pasi i njoftoi përmes një postimi në Twitter se në shtator çelët konkursin ndërkombëtar për bregun e Himarës së Re dhe rehabilitimin e fshatrave të saj, kryeministri Edi Rama zbriti vetë në terren për të njohur banorët me projektin e ri. E u ndal në fshatrat e bregut në Himar, në Dhërmi dhe Bosh për të prezantuar një projekt të integruar jo vetëm urban, por edhe ekonomik e social, që sipas kryeministrit bashkë me ndarjen e re territoriale do të rilind këtë zonë të preferuar turistike. Edhe thjesht këtë vit, kemi vendosur në dispozicion të zonës një sasi investimesh të atill sa nuk është bërë në shumë vite tjera të marrës bashku. Duke përfshirë investimet në rjetin elektroenergjetik, duke përfshirë investimet për rrugën ku jemi këtu, po dhe për unazën e re të Himarës, po dhe për rrugën e re që do të lidh Kuçin me Bregdetin. Sipas Ramës, deri më tani për shkak të ndarjes territoriale, zona si Borçi kanë vuajtur pasoja të rënda, veçanërisht në sistemin e administrimit të ujit, por kalimi nga një numër i madh njësish vendore në rang republike në një numër të kufizuar, nënvizoi kryeministri, jep mundësi që sistemet e integruara të trajtimit të mbeturinave të jenë shumë më efikase. Kryeministri siguroi se investimet e shumta të qeverisë, të cilat po përgatiten të vihen në zbatim në këtë zonë, si në rrjetin e furnizimit me energji të zonës apo në sistemin e ujësjellës kanalizimeve, do zgjidhin përfundimisht një situatë të jetë problematike të trashëguar në vite. Kemi gati, dhe jo gati me fjalë, po gati dhe ka filluar realizimi i projektit të rehabilitimit të rrjetit të furnizimit me energji të gjithë zonës. Janë dy në stacionet reja, në mos gabohem, që do ndërtohen dhe financimi për to është garantuar. Dhe kështu besojmë që zgjidhim përfundimisht edhe problemin e madh që hasni ju gjatë sezonit turistik, gjithë strukturat hoteliere të nivelit shumëturit tensionit. Partia Demokratike po përgatitet të dërgojë në gjykatën kushtetuese disa nga ligjet e majorancës që janë kthyer për shqyrtim nga presidenti Bujar Nishani. Deputeti Eduard Halimi tha se opozita do të presë hyrjen e tyre në fuqi për t'u ankuar sërish në kushtetuese. Partia Demokratike duket se ka pranuar sfidën e shumicës, do të godasë në gjykatën kushtetuese ligjet e miratuara vetëm me votat e majorancës në seancën e fundit parlamentare. Deputeti Demokrat Eduard Halimi thotë se opozita do të presë hyrje në fuqi të tyre për t'u drejtuar kushtetueses. Në momentin që ato do të kenë efekte ligjore, sigurisht grupi parlamentar do të ndjek çdo rrugë kushtetuese për të pamundësuar ardhjën e efekteve negative në kapjen politike të sistemit gjyqësor. Por këto janë në ngelen tash në varësi të hyrjes në fuqi dhe efekteve që ato sjellin. Tre nga ligjet e seancës së 31 korrikut u kthye një ditë më parë për rishqyrtim në kuvend nga presidenti i Republikës, por kryeministri paralajmëroi se argumentat e tij nuk do të merren parasysh, çka do thotë se dekretet do të rrëzohen dhe shumica do të mbetet ligjeve të miratuara në seancën e fundit plenare. Me hyrje në fuqi të tyre, demokratët do të trokasin sërish në kushtetuese. Kreu i shtetit nuk është shprehur ende për dy prej ligjeve të seancës së fundit,
ndarje në re territoriale dhe marveshjen me Qez, por Halimi thos se beteja ligjore është e vetëmja rrugë për opozitën. Çdo ligj sigurisht e ka hapësira kur ligjit për gjykatën kushtetuese, ka që çdo ligj mund të joditet në gjykatën kushtetuese, sigurisht e grupi parlamentar do ta analizojnë në moment dhe thashë që ato do të krijojnë efektet e duhura. Por vjeshta do tjetë një stin e ngarkuar politike për vetë partinë demokratike, beteja në parlament dhe jashtë ti do të shoqërohet edhe me proceset e brendshme të riorganizimit të partis, ku më i rëndësishmi është ndryshimi i statutit. Grupi punës të ngritur prej disa javësh ka nisur përgatitjen e ndryshimeve, ndërsa kuvendi kombëtar pritet të mblidhet në fillim të shtatorit edhe do të zgjedh këshillin kombëtar dhe kryesin. Vjeshta për Partinë Demokratike nuk do të jetë vetëm një periudhë e rëndësishme për aksionin e saj politik brenda dhe jashtë parlamentit, por edhe një periudhë mjaft e rëndësishme për organizimin e saj. Në fillimin e muajit shtator, periudhë ku pritet mblidhet Këshilli Kombëtar, statuti i forcës më të madhe opozitare në vend, Partisë Demokratike, do të nënshtrohet të ndryshimeve rrënjësore dhe mjaft e rëndësishme, ku si piknisi do të ketë udhëzimin e kryetarit Lulzim Basha, i dal para procesit zgjedhor. Për ndryshimet në kushtetutën e brendshme, burimet Oranjus pranë Partisë Demokratike teksojnë se kjo forcë politike ka ngritur grupin e punës edhe ka hedhur piketat e para për ndërhyrjet e mundshme. Neni që sankcionon koston politike të kreut të partisë në rast të një disfate në zgjedhjet parlamentare, pritet të jetë shkëndija që do të ndezë debatin e brendshëm në Partinë Demokratike. Ndërkohë mësohet se në statutët parashikohet që drejtuesit e degëve të mos kenë mundësi të garojnë në proceset elektorale për deputet apo dhe kryetar bashkie, dhe në rast se do të propozohen për këto procese, ata automatikisht duhet të dorëzojnë mandatin e kryetarit të degës. Një tjetër pikë ku parashikohet ndryshime në statutin e PD-s ka të bëjë me funksionimin e sekretariatëve, dhe cilët parashikohet të futen në strukturat e partisë, duke u bërë pjesë e propozimeve për funksionin dhe organizimin e Selisë Blu. Parashikohet gjithashtu që sekretariati të propozohen nga kryesia e Partisë Demokratike. Po ashtu një tjetër çështje që pritet të ndryshohet është edhe ajo e skemës së organizimit të grupeve të punës në nivel qarku. Kuvendi kombëtar që pritet të mblidhet në fillimin e muajit shtator do të zgjedh Këshillin Kombëtar dhe kryesinë e Partisë Demokratike, e cila tashmë ndihet e rinovuar dhe e freskët të bëjë detyrën për të cilën qytetarët e kanë mandatuar. Ndryshimet statutore në Partinë Demokratike janë të paralajmëruara nga kryetari i partisë Lulzim Basha nga momenti që ai mori timonin e forcës më të madhe opozitare në vend. Punimet në sheshin Nën Tereza në kuadër të vizitës Papa Franceskut në Shqipëri kanë shërbyer si përplasja e radhës mes qeverisë dhe bashkisë të Tiranës. Debati ka të bëjë me projektin për Shatërvanin. Ministrja e Kulturës Mirela Kumbaro, ndërsa inspektoi punimet, tha se shtatorja e Nën Terezës nuk do të vendoset në qendrën e sheshit që mban emrin e saj. Edhe vizita e papës nuk po sjell paqe mes pushtetit vendor dhe atij qendror. Rikonstruksioni i sheshit Nën Tereza me rastin e vizitës së Papa Franceskut ka përplasur në deklarata Ministrinë e Kulturës dhe Bashkinë e Tiranës, të cilat edhe njëherë kanë bërë objekt debati punimet e Shatërvanit. Teksa inspektoi punimet, ministra Mirela Kumbaro tha se deri në 21 shtator do të realizohet projekti i rehabilitimit të Shatërvanit, i miratuar nga Këshilli Kombëtar i Restaurimeve, që i afrohet projektit original të vitit 1939. Projekti që ju jeni duke parë që po ekzekutohet është projekt zbatimi i cili ka marrë miratimin e Këshillit Kombëtar të Restaurimeve, sepse në çdo ndërhyrje që bëhet në ato që quhen zona të trashëgimisë kulturore, sikurse është dhe sheshi Nën Tereza, asnjë projekt nuk mund të fillohet, asnjë ndërhyrje qoftë edhe riparuese, pa këtë miratim. Kjo fazë që ju shikoni është pikërisht projekt rehabilitimi i sheshit Nën Tereza, në i aprovuar nga Këshilli Kombëtar i Restaurimeve dhe për të cilin jemi raportuar me Bashkinë dhe Ministrinë e Kulturës si Ministria dhe institucioni përgjegjës i këtij Këshilli Kombëtar për ta kryer në këtë kuadër. Por projekti po zbatohet me fondet e Bashkisë së Tiranës, e cila e parashikon këtë shesh me një pasqyrë nën ujore të Shatërvani edhe ndryshim për rreth. Dhe fill pas kësaj deklarate të ministres, Bashkia e Kryeqytetit përmes një reagimi kujtoi qeverisë se ky projekt është hartuar në 2012 dhe miratuar në 2013 nga Instituti i Monumenteve të Kulturës, duke se vetëm 10 shtatori do të shuaj pikpyetjet për pamjen e re të sheshit Nën Tereza, por e sigurt është se monumenti i Nën Terezës nuk do të zhvendoset për të vendosur në qendër të sheshit me të njëjtin emër. Nuk do
do ketë zhvendosjet statujës nën Terezës, por ju konfirmoj që do të ketë një pastrim dhe qëndra e veprave, realizim të veprave të artit, ka filluar punën për pastrimin e shtatorit së nën Terezës. Ministria e Arsimit sqaroi sot se ulja e kuotave të pranimit në universitete është e papërfillshme pasi do të pranohen të gjithë maturantët me mesatare mbi 6. Zëvendës ministri i Arsimit dhe Sportit Arbian Mazniku, duke folur për rritjen në tarifës së studimit, tha se është respektuar kërkesa e senateve të universiteteve, por vendimi nuk prek studentët në vështirësi ekonomike. Të gjithë maturantët që kanë mesatare mbi notën 6 do të kenë mundësi të studiojnë në universitetet publike. Zëvendës ministri i Arsimit Arbian Mazniku bëri me dije se për vitin akademik 2014-2015 janë akorduar 2800 kuota më pak nga që kanë kërkuar universitetet. Ne akorduam në total 19.196 kuota. Pra, kemi akorduar praktikisht vend për pothuajse çdo student i cili e kishte notën më të lartë se 6. Zëvendës ministri akuzoi opozitën se në periudhën që ishte në pushtet, maturantët hynin në universitete dhe kur përfundonin studimet i shtoheshin numrit të papunëve. A kanë këta djemë dhe vajzat e ri, të cilët ju dha mundësia nëpërmjet shkyrjes së dyert të universiteteve 4 apo 5 vjet apo 6 vjet më parë, sot më shumë mundësi punësimi? A kanë mundësi për të quar ato sot ushim në tryezat e familjeve tyre? Apo ata janë një trup që i shtohet numrit të papunëve në vend, por tashmë vetëm me një diplomë? Ndërsa përsa i përket tarifave, Mazniku deklaroi se është pranuar një rritje simbolike e kuotës së propozuar nga senatet e universiteteve. Këtë vit, varianca është nga 20.000 lek në 45.000 lek. Me një rritje mesatare, për të thënë vërtetën, prej 6.285 lekësh në vit, ose vetëm 17 lekë në ditë. Një 44 vjeçare nga Saranda ka denoncuar dhunën e ushtruar nga kunati i saj, Majlinda Muçaj, që ishte kthyer në atë nga Anglia. Për pushimet verore, tregon për mikrofonin e Ora News se burri i motrës, Maksim Kasumi, e ka qelluar me grushta dhe mjetet të forta. 44 vjeçaria është dërguar në spital për të mjekuar, ndërsa ka bërë thirrje për drejtësi. Irdha për pushime nga Anglia, por burri motrës vuridor brutalisht mbi mua. Kjo është dëshmia e 44 vjeçares Majlinda Muça. Ngjarja ka ndodhur mbazitin e Sentes, ku për një targ makine, Maksim Kasumi, burri motrës Majlindës, e ka goditur ato me grushta e mjetet të tjera, duke shkaktuar plagë dhe aktualisht ajo po merr mjekimi në spital. 44 vjeçaria Majlinda Muça tregon ngjarjen. Vjen kunati burri motrës, vjen në shtëpi edhe më kërcënon dhe po më dhunon kështu si më bëri për një debat targash të makinës, që unë para 3 vite kam bler makinën, edhe më thotë dua targat. Targat i thash, më ble gjithë makinën mbrapsht, si thash, si të lëtë makinën pa targa. Unë e vrikos dhe më bajti thishte targat, unë bajta ati dhe po më bëngë shumë. Me bishtë fshes, me grushta, në flokët, në stomaku, këto që po më shikoni. Bashkëshorti Hysen Muça bën thirrje që të mos lejohen persona të tillë të ngrenë dorë kundrejt grave, ndërsa kërkon të bëhet publike veprimi i këtij personi për cilin ai shprehet se ka rënë në qafë kot bashkëshortes së tij. Asnjë lloj problemi s'kemi patur. Dhe ky është çat një abi. Për një mashkull të reagoj në mënyrë të tillë ndaj një femre. Është ignorancë, për mua është ignorancë. Thjesht kam dëgjuar që ka thënë që kam punë me mua. Ne do të them në rast konkret që meshkujt nuk duhet të reagojnë në mënyrë të tillë ndaj femrave. Çifti Muça jeton prej 16 vitesh në Angli. Ata janë prindër të tre fëmijëve dhe prej disa ditësh kanë ardhur në Borsh për pushimet e verës. Morina dhe Muriqani kanë përballuar fluksin më të madh të lëvizjeve në këtë sezon veror. Policia e shtetit tha se mira makina po kalojnë çdo ditë përmes pikës kufitare të Morinës, pjesa më e madhe sigurisht që vjen nga Kosova, por edhe nga shtetet e tjera të Evropës.
Morina dhe Muriqani janë dy pikat kufitare të cilat kanë përballuar fluksin më të madh të turistëve jo vetëm nga Kosova, por edhe nga vende të tjera të Europës. Në një konferencë për shtyp Genc Merepeza, shefi i kufirit, deklaroi se kapshtica dhe kakavia tashmë kanë kaluar në vend të fundit përsa i përket fluksit të hyrjedaljeve gjatë kësaj vere. Policia e shtetit bëri me dije se vetëm në 15 ditët e para të gushtit, në Morin kanë hyrë 130,000 shtetas më shumë se e njëjta periudhë vitit të kaluar. Të ndara si mas pikave të kalimit me fluksin më të madh, kemi pikën e kalimit të Morinës në kufi me Kosovën. Në vend të dytë është pika e kalimit të Muriqanit. Pra po të shohin trendi lëvizjes së shtetasve ka pësuar një ndryshim. Në qoftë se ka qenë kakavia dhe kapshtica në vend parë në vitet e kaluara, në vitet e fundit neve kemi një rritje pra të fluksit në pikat e kalimit të Morinës dhe të Muriqanit. Ndërkohë numri i pushuesve që kanë zgjedhur shqiptarin për këtë verë është rritur. Po të krahasojmë këtë periudhë gjithmonë me vitin e kaluar, neve kemi pra një rritje të konsiderueshme. Kemi rreth 381,000 shtetas më shumë që kanë lëvizur nëpërmjet pikave të kalimit dhe rreth 143,000 të cilat kanë qenë pra në përdorim të tyre shtetasve. Gjatë kësaj periudhe, vetëm shtetas të huaj në territorin e Republikës së Shqipërisë kanë hyrë 1,350,400 shtetas. Policia e shtetit ndër të tjera ka konfirmuar angazhimin për të siguruar mbërvajtjen e këtij sezoni turistik deri në mbyllje. Çdo mes gushti, plazhi i Divjakës ka edhe numrin më të madh të pushuesve, kjo jo vetëm për shkak se dy javët e fundit të gushtit janë më të preferuara për të pushuar, por edhe pse datat 14 dhe 15 janë të shënuara për besimtarët e krishterë të cilët lajnë mëkatet duke kaluar valet e detit. Të lash mëkatet duke kaluar valet e detit. Kjo tingëllon vërtet çuditshëm, por për besimtarët e krishterë ky është një rit i përvitshëm. Në fakt, nuk është një ditë e vetme, por tre ditë, kur qytetarë të ndryshëm shkojnë në plazhin më të afërt dhe kalojnë valet. Madje në det hedhin edhe monedha. Gjatë këtij riti, mendojnë një dëshirë apo shprehin një pendesë. Plazhi i Divjakës nuk bëri asnjë përjashtim nga ky rit, që tashmë nuk është tipik fetar, por ka gjetur masivitet tek të gjithë. Monedhat e hedhura në det dhe noti me zvalve simbolizojnë largimin e të keqes. Ditë e dëshënuar për njerëzit që vinë këtu në plazhin e Divjakës, dikush merr ujë në shtëpi, vim nga jashtë vendit për të shijuar në muajin gusht pushimet në vendin tonë. Kjo ditë është ditë e mirë shumë sot. Vin njerëzit, vin det për tu larë, për larë ato mëkatet e tyre. Ti lajnë njerë viti qëllon kjo ditë, si qëllon me. A njeri për më gade, unë jenë i pari që më i lajë sot. Një ditë e bukur, një ditë e mirë, thot, se mi fjallë që duhet të rëlanë gjithë të datë më katë të gjokë. Sot është një ditë shënuar, vinë të gjithë njerës të lajnë më katët, he e nojnë 100 lekësha në detë. Nga simbolika e ditës së shënëmërisë, numri i pushuesve ka qënë më i lartë. Ju ka bërë që uniformat blu të jenë kryet e detyrës. Ngjarjet e ditëve të fundit të mbytjes së pushuesve kanë alarmuar policin, e cila patrullon në bregdet. Tetë dhjetë irakian të besimit jazidi janë masakruar në një fshat në veri të Irakut nga militantët e shtetit islamik pasi refuzuan të ndryshonin fen. Ndërkohë ende nuk dihet fati i grave dhe fëmijëve të cilët janë transportuar në një vend të panjohur me autobus. Militantët në Irakun e Veriut kanë masakruar të paktën 80 burra të komunitetit fetar Jazidi në një fshat, ndërsa nuk dihet fati i grave dhe fëmijëve. Luftëtarët e shtetit islamik hynë në fshatin Koço, 45 km larg Sinjarit, dhe u kërkuan banorëve të ndryshonin me njëherë fen, për ndryshe do të vriteshin. Zyrtarët kurd konfirmuan masakrën. Një zyrtar i lartë, Hoshiar Zebari, i tha Reuters se militantët mbërritën me automjete dhe filluan të vrisnin banorët. Ndërkohë, një dëshmitar tha se gjithçka ndodhi brenda një ore. Luftëtarët e shtetit islamik ishin përpjekur prej 5 ditësh që të bindnin fshatarët të konvertonin fenë tyre, ndërsa u jepnin edhe leksion për besimin suni. Më pas mblodhën të gjithë burrat në një shkollë dhe i qelluan për vdekje, ndërsa gratë dhe vajzat i hipën me mjete të ndryshme dhe i transportuan drejt një destinacioni të panjohur. Masakra islamikëve kundër muslimanëve jo suni ka tronditur komunitetin ndërkombëtar, që ka marrë me një herë masa. Në New York, Këshilli i Sigurimit i OKB-s vendosi sanksione ndaj anëtarit të shtetit islamik. Rreth 1.2 milion irakian të besimit jazidi dhe të krishterë janë detyruar të largohen nga shtëpitë e tyre në veri, por të shpëtuar nga masakrimi.
Ndërkohë, televizioni irakian lokal raporton se avionet amerikan kanë nisur sulmet ajrore nga pozicionet të militantëve të IS pranë depos së ujit në Mosul dhe në qytetet të tjera përreth. Por komanda amerikane nuk pranoi që të konfirmonte lajmin me pretendimin se po përpiqet të mbrojë jetën e personelit. Depoja e ujit ndodhet në duart e militantëve dhe furnizohet me ujë të pishëm, një zonë të konsiderueshme në veri të Irakut. Në qytetin Ferguson në Shtetet e Bashkuara të Amerikës vijojnë protestat për vrasjen e të riut me ngjyrë 18 vjeçarit Michael Brown, ndërsa protestuesit akuzojnë policinë se e qëlloi mbi një të pafajshëm. Një video e publikuar nga policia tregon viktimën duke grabitur një dyqan. Nuk ndalen protestat në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për vrasjen e të riut 18 vjeçar nga një oficer policie. Forcat speciale të policisë janë përballur me dhjetra protestues në qytetin Ferguson, pasi tensionet u rritën sërish pas një qetësimi në dukje në 24 orët e fundit. Disa dyqane u plaçkitën, u thyen dritare, u dogjën kazane plerash dhe gjithashtu ndaj policisë protestuesit lëshuan sende të forta si shishe qelqi apo dhe mjetet të tjera të ngjashme, por ndërkohë është publikuar një video nga autoritetet amerikane në të cilën shfaqet Michael Brown duke thyer dritare të një dyqani dhe policia ka deklaruar se ai ishte i dyshuar për vjedhje. Në imazhet e publikuara madje Brown shfaqet duke kërcënuar pronarin e dyqanit. Shefi i policisë së qytetit të Ferguson, Thomas Jackson, deklaroi se Brown doli nga dyqani me një kuti me puro dhe më pas u qellua nga policia. Shefi i policisë ka identifikuar policin që qelloi ndaj viktimës si Darren Wilson dhe tha se polici në fjalë kishte 6 vjet në forcat policore dhe nuk kishte marrë ndonjëherë ndëshkim disiplinor. Departamenti i policisë e ka vënë Darren Wilson në leje administrative pas ngjarjes së 9 gushtit. Ndërkohë, pas publikimit të videove ka reaguar familja e adoleshentit, e cila shprehu keqardhjen për tentativën e policisë për të justifikuar vrasjen. Ata thanë se djali i tyre nuk ishte perfekt, por kjo nuk i jep të drejtë askujt për vrasje. Incidenti ka ndezur dhunë në Ferguson dhe është bërë shkak për demonstrime nga mijëra njerëz në të gjithë Shtetet e Bashkuara. Mijëra persona kanë protestuar në New York, Chicago, Atlanta dhe vendet e tjera, duke shënuar ditën e 6 të protestave pas vdekjes së 18 vjeçarit Michael Brown. Në 4 ditët e para u përdor dhunë nga policia ndaj protestuesve, por më pas situata është qetësuar disi. Vetë familja e viktimës ka bërë thirrje për qetësi, por edhe presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Barack Obama, i cili në një konferencë të posaçme për shtyp deklaroi se dhuna e policisë nuk mund të justifikohet me asgjë, duke premtuar edhe hetim të plotë të ngjarjes. Ndërkaq që detajet e incidentit janë të debatueshme, por dëshmitarët okular thanë se adoleshenti i parmatosur kishte ngritur duart lart në momentin kur një oficer policie qelloi.